në shkatrimi dhe gjithçkaje. Po. Po, për besoj, se çdo gjallë që i ka fillim, ka dhe mbarim. Sigurisht. Do më thonë, ai që i jem pak më herë thash, kemi informacionin kuran, jeta është loj. Po bana artin e bukur, mëse bana artin e shëmtu. Sigur. Po kur jemi të këto shishtrit sekrete, që farë mendojnë për shambull të muslimanët që po i ndimojnë Vladimir Putinit? Pse ashtu? Aha, është. Të gjallë që të njënë, që të njënë kanë qenë alliance. Do më thonë, mere kur ka dorë si përfaqë për shembull Rusia. Pikrish kur ka lëzu literatura e hadithit Bagdadit. Ne kemi shumë njerëz që janë kanë rrosë, janë kanë imama edhe në Iran, edhe në botën arabe. Ku është problemi? Nëse unë do më rekrutu një serb me punu për mua, unë nuk shkoj në Beograd, unë shkoj në Mosk. E hapi një firmë që janë prej Britanisë modë dhe vjen serbi mendon se që jam unë njëri madhe rasha që ja bojnë edhe i kam më besunu edhe këto qila tonë shumica pas luftës Kosovës kur kanë shku në tokat arabe kanë shku me marr lek me marr lek, po nuk e din se për kujtë e marrin lekin nuk po thamë se ato që japin sa da ka apo di qka janë këtë prisht në më thonë ka dhe njerëzit dhe më thonë që është tja shërbime është punë e madhe, nuk është punë e lejt.